E kam karin qia mota lemet kari. I si u qiva, rëpta, sa i mërzitem jam, ty u qiv nerën e familjes. Ju qita në rëp të shtëpisë, ju shkardhej rëp, ju vras motrat. Mos hali këtu me na dho me na bo moral se kam për t'ju qi rëp mbjer pjellë, do pjellë motra. S'keni punë me këte, kjo të vije për qef, s'keni nevojë mi thon, jo pse të ik, jo pse të bo, jo ku të lesh te, jo ku të lesh atë, se i ka mo parasysh kjo, o motër qima, u qifsha mbesat edhe nipat. A ju femrat, ju karakurvat, se bëni si të neshme, ju një kurva deklaru ma u qifsha motër, jeni qime shok ton dyshe, jeni qime shofera kamionash e vdek familja, e kanë barkun këtu, a kupton? Ju bëjnë thojt, ju bëjnë flokët, ju blenë një telefon aty, në një iPhone 15 a 13, ju bëjnë qef, ju fusin karin gojë, u derdhin gojë, mosha babat juve, qani anë dhe kësaj, ju qifsha rëp, te ma shteti angles, si do me qenë puna. Mos me punu, e ma shteti angles, ja punë muj për muj legët. Okej, ka punë për të rezi, kalamajt i kam shkollë, i ka rrit, ja rrit zoti, ja kupton, respekt. Unë e kam sallonin ka përcej rrugën shpirt. Po erdhi, s'erdhi për mu, është gocë e mirë, pse? Është shumë e drejt për drejt, nuk është me durashka si ju si bëni si të neshme, flet rroq, kur vje puna, me sa kam kuptuar, me sa kam fol me te, me rëp shtëpie, kjo se qi pilli me asnjonin, do thush, jo re, po si bo kjo si kurv, nuk bë si kurv, kjo jo, kjo, a kupton, flet për seksin, flet lidhje me për meshkujt e për femrat, po s'do thoje se ke qijet si mush, se ke femra duken si kurva, po me rëp shtëpie nuk e qin pillin pra. Këto që bëjnë si të neshme, këto qihen si mush, ka hypin, a, bëjnë si kurva, u qifsha motra. Do ma shqipe, në marrë se do e shiu në plak, se po erdhi kjo, në marrë se do e shiu, se sa të ardhë për të bukurin. Kjo do shihet, po di me kam u shi, kjo shihet me i djalë të ria, kupton? Se i vinë gjitha femrat e Shqipërisë tu, e bëjnë si të neshme, edhe thojnë për shpirt ja kisha marrë karin gojer, po kam frikë se mos më digjen e rënë. A kupton? E runi nga unë, e ju dalin video nga shokët e mi, që ju shi shokët e mi, a kupton? Ose si kam shok ato, po këtë rastësisht bje mua ben sot e kam qi filan e kam me video, thot. Ha? Se me ato sëruni ju, se s'jam publik ato, po do t'i vjen ka i personazhi që është publik këtu. E unë me desha u qi motet jam zerë, po unë s'merrem me video, i kurva, u qifsha rëp mbjell. Nuk merrem me video. U qifsha nerën e familjes. Ja ke po në gjo. A je mirë shpirt? Imagjino se çfarë do të bëj ty, sa orë, sa herë. Do e shkundi motelin, duhet kërkojmë leje për zhurmë. Ta hong shatcicën në ty që do ta bëj llabën ty në zemër ime, do të tregoj me rëp shtëpi. Ai shko sa kjeti Unë e që kam vjeton marrë ti. afër tarracës, imagjino e lartë A? fare, duhet të kërkojmë. O vllai mo, kërkojmë leje. respekt. E, e, salam aleikum, Arabic? No, no, Where you from? Guatemala, Ah? Center of America. Santa Fe. Oh, I know. I'm Latina. I, Latina. This is from, it's from Albania. He live in England. After tomorrow, he's coming here. Yes, after tomorrow, he's Sa coming here. yve gjeti. But me, I Aha. number one famous in Albania. Many people hate my brother, but he. Sa e mirë ajo. I'm number one famous Albania. Yes, you like Oh TikTok? my God. Huh? He's Ata coming here. hongsha unë ty. Shko bëj qef. Going after England. After 1 years in England. Unë s'kam çfarë të bëj, Julia, unë jam larg. Unë dorëzohem këtu. Me, I'm number one Albania. Ata hong You want to like TikTok? I just go up for video. Ajo është kukull për zotin, hej zot, sa qef do kisha të isha aty me të dy ju. Ishe këtu ti o zemra varilisht. Ai çfarë tha kjo? Është e dashur jote. Po çfarë mendon ti? Dhe ajo Dasha, është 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 është. salamet. Më pëlqen Aja këto pe. lojra. Aja pe si doli cica jashtë. Shi sa e mirë. E pe si doli cica jashtë. Sot Afrika, sot Amerika, çfarë ishte kjo? Sot atë amerikane. Kurva ishe për qenë. Ai kap me ka. E po si që nga Ai plot bëj sot. me kap. Kap me ka. Ta unë kisha gojën ty, tishe ti tani çfarë do kishe bërë asaj të zemër. Da kishe marrë intervistë, ë? Po do më konte mua jo. Qa do të kisha bon ti o zot me si po pres edhe 2 ditë, ë? Edhe 2 ditë o zemër, ë? Edhe nesër shpirt, pas nesër. Ti si më gjujmë çunat, jo unë kisha zemrën, ju rryt zoti familjen. O zot ju që gjuni me gjithë zemër, si faje që më respektoni, që jam djali drejt, e si jam servil, gjuni për respekt, se vlerësoni si djali, ja rryt zoti familjen. Ju që më gjuni vetëm për famë, se kam 10.000 veta në live, e më gjuni hajt mos sa mu duk, ju qifsha motat, ja u qifsha rëp me gjithë gifte, ja u qifsha familjen. E ju se gjuni këtë tjertë, e kjo unë nuk gjuni, nga që s'jam servilon, nga që s'ju kthej fullorin, nga që s'ju shkoj si mas valles, ja u qifsha motat që gjuni këtë tjertë, ja u qifsha nipat, mbesat. Pidha motrash, se ja u qi rëp me gjithë gifte. E pse kishte dalë cica kësaj jashtë? Kishte dalë cica. E kishte cicën e varmë. E kishte cicën e varmë, ta unë kësha cicën, ty qatë cicën shketi, ta unë kësha gojën. Që të shkatrot veni pas nesër. Pas nesër më gjesë, të qatë që në orën 7 mjesit. Jo që në orën 7 mjesit, s'do flej farë unë nesër, se du të maj kontakt. Li, more. Derisa të nisësh. Të dua me energji të Nesër, mirë. nesër në qa orë do nisësh? Mjes. Do nisem nga ora 2 gjysmë të natës. Po, i bje dita e njëjtë, të kapet dita e njëjtë. Sa i djeg, po pse më qifsha modën sa i djeg të orë qim, sa shqiptar kanë qep ma i qia aty kur vje puna jep kollodoku, no pidha motrash. Ajo mami është shoku ka tre kalamaj, është super pidh, linjat i ka, bukurinë e ka, që që ti parë është ka. Pse më pidh motrës sa i djeg, do qifsha rëp, sa kena qillë lloj rëp qime që janë ka 20 vjeç e kanë pidhin si shpella riu. Kjo është mami o shoku, sa t'ja rras kollodokun, aty ta kuptoj unë. A është tamam mami, a kupton me fjalë e shishme apo jo? Kur ti hyje mrena, a do e ndjej, po e ndjeu kjo, dije që është nga ato mama se nuk shkon, me lloj tipe, është mami pastër. Mami në rregull. Pse keni nati ju, a? Pse keni nati? Kopila. Do shkatro TikTok o pidha motrash. A kupton, për 2 ditë s'do hynim live. Që jinim TikTokera, as ti mos hyjim live se kot hyni, s'keni pikë audience. Do i shpërthej TikTok, do i qihet motra, a kupton, një tap me live do shkoj djeg 5000 shumë. E ke parasysh? I ke qiro, thot që mostre je, e kam shok njërin këtu, do organizojmë, do mbledhim i gjithë shokët, po patëm i në shoqen e i gjo, do mbledhim të i qi motrën pidha, a kupton, do bëjmë edhe një mbledhje të bukur. Ose varikajnë, do mojmë në i pija, a kupton, dhe do pim shumë rrugë. Sa e pas ka pyetën e gjithë jamën zemra, që i do këta pidh motra i 20 vjeçare. Si dhe bukur, është i çike bukur kjo? Jo, ajo që të ktheu ko, edhe kjo duket mirë. You like this girl? It's good. You like this girl? It's good or not good? Your boyfriend? I say you like this girl. No boy, no. Ajo edhe kjo e mirë është shumë e You mirë. like this girl? Mashallah, nuk më pëlqejnë gocat, po prandaj është me shoqe aty lesbiket e mutit. Jo, më pëlqen vetëm kari, tha. Give this. Give this, yes. Give this. Yes, give. Give this. Që si e thit cigaren Që t'i bëj, që t'i bëj, që t'i bëj. Që t'i bëj? Shive, shi që t'i bëj, tani s'do jep lek. Shi që t'i bëj? What? What you want? Ha? Pa no, bro, as i lek, bro. As i lloj leku. No money, apo, no have. Si thot, nuk kam lek. Si thot? Ha? No tendo, no tendo. Si t'ja more gjatë, si t'ja more dhuratën. No tendo, bro. Look. Tallje card. This money not from here. This money not from you. Want this? Okay, no want this. Ai, që tallje card. Që t'ja more për trafilin. Që t'ja It's no Serbia, it's Hungary. Hungaria, Hungaria. Që t'ja more trëndafilin në zemër. Ty do të pres me buqet me lule. Ta hëngsha gojën ta ato zot. Dek shon. A ja mori? Si si e shef? Si si e shef o çuna, si t'ja more lule? Ja more. O me rob shpi. E kam digjeneru me rob shpi, ja mori lule. Oh, o ja mori lule me rob shpije. Pa e më ja qiva rob ty në kurva si ja u qiva miljen unë. Je kërë, tu japën këty në lule kot. O sa kam digjeneru, shi sa ka dhjamin kjo, shi si bo si pjellë gjatë, po shi sa ka byllën gjithë dhjam. Shi gjithë dhjam e kishte. Si pa. Nga E fytyra kam shumë e digjeneru, mirë. rob, da, ja bona mirë, po është këtë rabe. Ai që energji e kam se ashtu dek pa mirë që u kap që u gjë me të djavolin, që u qi motra, që u nxjerr thikën, e asnjë nuk afrohet pjell motra. Motra shkërdhima, si lopi ishte më pidhja mo, shive ka lezet, e qia rob më Nga nënë fytyra tre. shumë e mirë. Nona tre kalamajve, pa mirë me sa 20 vjeç o zemra. Në më se fytyrën ta ketë bukur ajo. Non tre kalamaj, shia motrën pjell pa pikë dhjami. Kjo 20 vjeç. Që ata pidha varikaristën apo ishte super pidha. Gjemal thot pizza, ta qi pizza familjen. Tani çuna, edhe 2 ditë kanë ngela, kupton, do vije ki shpirti. Edhe dy ditë jam unë kësaj kështu, mos më shohë. Mos më shohë kurva, qifsha rëp. Le të Edhe shohim kështu. tash edhe nesër kemi, ha? S'parë thotë për të shumë, bëj i qik thot. Di Viola. Nesër. Se kuptova, nuk e kuptova o Fabio, nuk e kuptova. You like TikTok? A si shefe, ta më shef një dhe dion. Pa zot. Mirë shqipta. Ha? Pas ka shef, që nga tu qaj. Se qa ka kjo? U ka kujtu ishim duket. Mama, di voi lata mama, per favore, io piccolino. O gëteja, gëteja, serdhen lekët, rëpte motra, ke për ta po vetëm fuqishëm, po ta thom. Apo s'vjen edhe që kjo shoqja pas nesër, pas nesër kjo, TikToku shkon, a kupton, direkt automatikisht nga 5.000, 10.000, nga 10.000, 15.000, 20.000, 30.000, 40.000. A kupton? Ta dish. Unë po ta thom, di pas nesër presun. A e pas nesër ka foton e fundit, vdek familja, serdhen lek, për shtëpi, një orë mi qoftë edhe 10.000 euro më plak nesër, po s'jam më. Edhe 10.000 euro, vetëm për korrektësi. Veç për korrektësi. Mo e men, shife ti. Shife ti. Bëj beon, vdek familja, po bëna besë, nesër ka për dyshi motra mes Barcelonës ka për kërci Kallashi, po kërciti Kallashi, unë qofsha djali ma motërqim, keni me mshajt këtë që keni respekt për mu, edhe se s'doni s'muni me mshajt, do mshani gjithë. Kur ta thëmi gjë, po, po, pik ma be. Kur ta bëj be, kur bëj be. A zemra, a ta unë kësha trupin tatë, o zot, që do? Ta unë kësha trupin tatë, vdek shumë për ty, o zot. A i shivat e mam, jo, qa se si e lalej budallica është. Ta unë kësha pjellën që shpërthej live edhe kari. Sa u shove ti më vdek shumë për ty, o zot. Sa e mirohun ta, ta shifsha motër, ja do ta shohë nesër, kjo pas nesër kur të vije. E shifja, kam hunën e madhe apo të vogël, o pjellë motra. E kam projektin e fytyrës tij dhe na sha duket pak e madhe. Motër shima. Rëp shkërdhë. Shifsha motra të pjellë. Yk si u qiva rëp. Nuk do shkërdhë më. E, brother, give it one thunder. E kujdes se që kjo ta fusi me fatura se e në rëpësinë. Se na mojnë për turista pjellë motra. Ja u shit kunderri, ja u shi botët, ja u shi dhe nipa. Ja u shkërdhej rëp mirë pjellin. Ai se më gjunë gifte për respekt si fare, se më doni si fare, si njeri, ja kupton se jam djali drejtë si qenë, ja u rujtë zoti familje. Ju që më gjuni për famë, ja u shifsha motra, ja u shifsha rëp. A ju që gjuni këtë tjerë që ju servelizën e i gjuni për servelizën e i gjuni për famë tjerëve, e kjo unë zgjuni se si ju servelizën, as ju pranoj as follower, ju shifsha motrat. U shkërdhefsha rëp në pjellë. I kështë u shiva motrat, ju shiva rracën. Pjellë motra, i kështë jam me nerva sot, ju shijop, ju shpërthej mrena në shtëpia, ju shkërdhej ta nerën e familjes, dhe s'jam sot. Ali s'jam sot, do pjella motra, shu u shkërdhefsha rëp, mos shani si u shi rëp. Rrini mirë si u shkërdheva nerën e motrës. Ha mos zemër, ta unë kësha ftyrën. Shiku i ka bukurosha, qive. Shiku i ka çunat, mashallah, ja rujtë zoti, sa të bukur i ka rëp të motra. Ja rujtë i madhi zot. Po Ela Kristela, e ka në herë në zollë kirit me kurva, e ke i pa i gurbadem. Kur të kuret bira pillit, kur je me karin tem, 14 vjeç e gjysë, su ku e ke kujt. Oh, good. Your friend is very serious. Yeah, I don't know it. You, this is good. It's positive, it's positive. You are a very good person, okay? Okay? You're a nice girl. But your friend is like this. Yeah, it's serious. Why like this? Me no say I like you for girlfriend. You say I have boyfriend. But I just I thought. Hey, and me I have girlfriend, but it speak is not problem. Why? I have too much because I have 4,000. Every job. Why? Jena njerëz modern, jemi hapur. I have 4,000. But you have too much girlfriend. I am number one Albanian in I live in here. Sorry. But every girl is. I have too much here. Yeah. You have Español. Latin America. Latina, I love girl Latina because it's very good girl. I love a girl from Colombia, Hello guys, Venezuela, drinks and cocktails. Peru. Hello. Yes. My nigga, one of them. Ah, okay, but it's Latina. Latina, Latina. Latina. You know, You know my soul. you coming here for vacation. Are you live here? Where? 8 years. 8 years Nine, here. nine. Work here every year. Or My family, yeah. boyfriend or no? Why? Why no have boyfriends? You're so beautiful girl. Maybe I have one girl like you, girlfriend. I work I, everything for you. You understand? You have boy, you don't understand. You are very good girl. You stay like this, no work for you, nothing. You know? Good girl, you understand? I work for everything for this girl. I work in house, I cook for you, I clean for you. This girl is coming just for me to go here because it's coming. But it's good, yeah, it's good girl. Yes, I'm Before, yes. Ja të po fotot në burgu të remen. Before, not too much, not too much. Me problem, accident, accident. Yes. You from Barcelona? S'di ke me anglisht të vari karsat, di ke me folë spanisht. I bona lamsh, Angli. Rëp shtëpie, pra kam pas qef Anglinë edhe atëherë kur është në Francburg. Objektivin e kisha me shku në Angli, edhe ngela rash në burg në Francë, mu qina në me galla. Isha s'po bi në burg edhe në Spanjë. Po ma bo zoti rris më pa. E jo, shpirt na ka bo zoti rris në motër. Kur vinë njerëz, vinë për heri. Ta hënë kësha gojnë dy. A i që tërguj pjellë sa me ti, i të ardhë, me të thënë drejten, janë një dy tre që janë për, a kupton për ardhin, për takim tuke. Unë ti u tërgoj ma pjellja som si o zunë në rrallën aty në. Tash i të presën të në. Ta thënë drejten, me rëmë shpije. Tolo shpirt. E, sa tiki unë do të shtohen, kështu, di si do vinë. Po jema se vjen me kamp Marti me ta hënë kësha gojën unë ty, o zë vdekshëm për ty. Po që do të bëj unë ty më lali. Aman, atyre a, meri lek, mos jep lek, vetëm Kam për meri boca lek. gjona në ty, kam për boca gjona në ty, se sa kupton, dash ata ka bën i mashkull, po ti s'ta presësh nga unë, mëse do ta bëj unë, si do thush ne me vërtet. Ke pa shumë gjona që ka bën TikTok unë, po unë do të bëj diçka Unë tjetër nuk ty, bën- ti ti do ndihesh shumë e privilegjuar më zemër. Do thush a kupton si ka mundësi mua ky s'më mashkull, do mirë. kaq mashkull i mirë. Se jam rob i mirë, jam shpirt i mirë. Mu s'm ka bën ndonjëherë njëri keq. O, ke për të pa, jo, jo, Ma bën s'të bëj ke, unë do të bëj të mirë, po them do të bëj diçka aty se ty do të ngele fiksim gjithë jetën tënde. A kupton? Do të ngele fiksim gjithë jetën tënde. Fiksim pa provu. Kam A? fiksim pa provu. Po do ta them këtu, unë kur të vish tu, kur ti jesh tu, a kupton, atëherë do kuptosh ti edhe se çka kam desh me të bëun. Do të them ja shishve, unë jam ky pra, Xhemali, faje i TikTokut. Ta hëng kisha gojën. Do vije pra ka pre biletën me rëp shtëpi, unë tash e ka pre, unë s'di gjë, po anulloj. Zot, ç'të bëj tash unë? Unë se bëj dot me zor o bisha. Unë këtu marrën për shembull në Barcelonë, mos me desh mu qive mu, se bëj me zor. Po shoku, era 2026, unë amigo. Do s'do, natën e mirë, a kupton? As i kërcënoj, as e bëj me zor as i gjë. As e më në peng. S'ka lale, mroma e kisha tjetën aty. U, vu, për erdhi du të barë, më tha mu. Okej, thash ta marrim të bardhën, thash do ikim ke shtëpia të pim. Po, më tha mu, pastaj të flesh me mu, jo. Kam qira, pje të blej bardhë unë. Qa thu ti o shoku? Ose qirët. Ajo bjondja, a? Ajo Po, bjondja, sa tha? ishte kara jo, zemra, Ajo sa jo. një, dy. O, Aty kishte o, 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 ngjoj sekond. Atë kisha morën kështë pjesë, tha vi. Ba kisha morë, kisha bo tap, karin pjell. Edhe kisha Ajo fut në i tapi. dorë, ishe eksitua, jo, kupton, pa i ka vlla, ma mirë ku e bo plan me tjetrën. Po, dyshimi, dyshimi. Po pse të shkojnë ashtu ja për të në shtëpia, ja pill motra, të rion shkojnë për polici për femër. Më ikë se ja kam të shi motrën. A ndryshe ka bë me plan, a kupton, ajo ka qef, a natën e mia. Apo jo çunë, a ka bo zoti rris në modë. Ta shif Xhemal pizza motrën ty, ta shkërdhefsha. I këse ja, u shiva motra, të, o pidha motra. E ja, fusim që ta zemra, është i trans. E ta fusim që. A pas ka ikë, vjese pas ka ikë. Ja ma është një mashkull i pidh motrën. Ka ikë, një Elca Krasniqi, një qi rëp. Që si kam syt? Vetëm me këto syt do të eksitojnë ty të hanë kësha byllë më zot. Sa që është mërzit o shpirt. E pa qa veshë të bosh atë? Qa veshë të bosh? Ha? Qa veshje do bësh, thot, ne veshje të bukur. Për ty. Po për plakën time, po për mu pra. Kur të vish? Ma, Do ta kam bërë bësh. check-in valixhe, kam marrë valixhe 23 kile. Vetëm se thash, dua të bëhem një me të kuqe, një me të zezë, një me kështu me të fiksu, me të çorodit. Unë jam ky Xhemali një e Mos me 50. dit. Ja u Qa të qifsha hyni, qa të motot, hyni. ja u qifsha rëp. Sa do shkoj në ditë do matem, ku ka në vend mu mat, më burr? A ka në vend mu matu? Po që më pidha motë, pista unë, një sekond. Po, një sekond, po, pista. Mos u më ta. I shpirtje. Në farmaci, o dio u qi motë, dhe i ti kurva, i ti ela, ta qifsha familjen, ti shkërdhefsha rëp. Jo, oj kurva, pa ju një kara kurva, ma ju i qin pleqt. A kupton shofera kamionash, e se keni problem, janë shkurt ka qia motë si gjugja. Pa, e pa më thoni mua, dhe në gjugj me qenë pak, nuk jam shofer kamioni. Barkun e kam pet, u qifsha motrën, u shkërdhefsha motrën pjedh, ju qifsha rëp. Farmaci, thot më madhe. Qa the? Qa kam u pësonde? I shpirtje të matesh, matu të Jam 1.78, o motër qima, o lasjana që gjytë e gjithë. Hale, o tjo, sa ke qenë nivelin 35. Ja se të pyes këtë zion sa i gjatë është ky. Da pyes këtë sa i gjatë është. Më pidha modë, se kujtojnë se e kam bo me planun, ju qiva, ju se u qiva modë, ju qiva rëp. Jo, futem me shishe kokës. Ju se u qiva racën, pidh modë, shpërndan se u qiva fisin. Po pila, se të rrion shkajt matën farma, a ka farmaci hapës është? Një Jo, shtatë more, mos u mat natën. Leni Sa vjeç qatë je të ti? mbyllqi. Sa i gjatë je, se thash sa vjeç je? Unë jam 1.70 shpirti. Po, 1.70 se më the. Unë jam 1.78. Tash do të shikoni kësaj këtu kjo do vije këtu ke huna Nuk kam ime. asnjë shqiptare që është më i gjatë se unë. Nuk Ti do nuk vish ke njoh unë ime. shqiptare, Unë jam kosovare. Kosovarët janë më të gjatë se unë. I gëti o Elo, i se të qiva rëp, i se ta qiva modën trans. Ja se të qiva rëp, po të shko vëj mashko. I se ti qiva rëp, të ta shkardheva fisin. Pjedh modë, qifsha rëp. Rrini marrë mirë ti qiva modë pjedh. Modele edhe gja dukem shumë krahët, shalët i kam gjata, dukem shumë e Pa gjatë. unë kësa bythën të ju në zot, e jep, e, kështu t'jo zemra, se jep vetëm për mu. Dhe këshon për ty jo zot, ta unë kësha birë në bythë, sa që është mërzitë shpirt. Do hapet e ger ger live, u që na plasi kari, U që ta plasi koka kari. o që na plasi koka kari, se do hapet ger ger live. O brother, o my brother. Ali më jerë, shumë si ka të bukur, shisha rëp. Ky tha si tha janë vogël, tha veti gëcmu, qa pjell modra është. Rëpshimi. Gjugji pukës, ja u qift motrën. Ky gjugji pukës, a do rrini mirë mos u shkërdheva rëp, ju vrava njerëz në shtëpi. O pjell rëpsha. Rëp shkërdhima. A di tha ma ti të ziu ti, ja, ka ardhë spanjolli a re që ke. A, për këtë thash. Kara kurva, se bosi e vështirë, se bja qirë. Fola dje me ta. Më të shkërdhim, ja. E. A mund të lokalin, a pjell modra. A pjell rëpë, është si e mund të lokalin plot, me zorë. Ale çuna lekët dhe shqerë. Qatë bukur që ta kanë pi mallë bukur, ta kanë pi birra, si kanë pi. Sha rëp pjell, me që këtë liman kari. Hamër kara. Ja pas se do matëm tani, do matëm tani. Ja ti thomë ti sa i gjatë, je si pas ka dhe e gjana. Do matëm tani. Rrini mirë si u shkërdheva. E, kopila. Shpërndani si u qiva motrat pjell. Ja se ti tham ti ziu tani sa të vjesh ti kari. Ja tani do masë, si herë ma kanë kap telefonin buk u qifsha motra, tu matën. Më kapi shefja, më kapi shefja, më dek familje, shefja sektorit, godinës. Më dek shumë tu matë, më kapi telefonin. A moni me në qua, ku ma kapi telefon atëherë. Qia, pika me vrap, ma më shef. Brother, oh, come on, man. How much you, Thai, how much, Thai? Me? Ah, 180, 180. 180. 180. 180. 180. Okay, come you and me here. Come, come. 180. Wait. 180. Me, how much you think? You 1787 now. Bravo. Yeah, nigga. Yeah, nigga. Yeah, my brother. 178. Ju qifsha rëp. Ha ju, o ju qifsha rrapën. Ju qi motra, do pidha motre. Do më Ju kam gresh. thënën, jam Tash 2 e metra ti djalë, o pidha motre është, 1,78. Ke 60 kile. Inshallah humbe dhe një Po. dy. A qa prezencë kam o zemër, kur të takosh nga afër do ta kuptosh ti qa prezencë kam, ta unë këshë gojën tate. Atëherë do ta kuptosh ti se kush është Për faji. Zotin. Njerëzit kur më takojnë thonë A ti fus në qendër para se të vije kjo apo mirë jam? live. A jam mirë kështu apo të qethëm o zemër, si thu ti? Ta unë kësha gojën o zot se që është mirë. Shiko veten mbas dite nesër. Si Të shëngen jesh. kurva mërë burë qatë vogël, të pikën të hanë shisha, shiva janë të pi, qasën të pi. A e thot vogël, unë i shi sonda ata me dash marrë dhe. Apo se të më shpërthy kari. Jo se da ruj, da ruj energjin, da ruj energjin, dhe shi sot as nesër. Da ruj energjin. Rrini pra mirë, a thash jam 1.78, ore pshima. Do ju vras nderin e familjes, o më të shkërdhime. Ka qenë të nxjerrë ka pagën, thotë, ja sharë pshima shi. Sa gjeloza jeni mërë burë. Pse jeni ka gjeloza robt e motrat? Si ka mundësi? Rrini mirë mërë për si u shkërdheva nderin e familjes. Qa kanë që ta du në gjë me pi? It's free today, free, free. Hajde çuna, like edhe share, like edhe share. E, o shpirti, po, qa bëhet në gjë? Keq shpirti, jam bë gati, avash Ka fal avash. këtë tjetër, vi se kanë qa tha që ke. Thuj, të boj, jo, jo, të boj twerk. Të kam pa live, thot janë 1.70, po ti shifsha motrat. Me që pas ke pa live se s'mi. O ta shkërdhefsha motrat, o ti shifsha rëp. E si ja u shiva motrat, ju shiva rëp. Ju që më keni pa live, ju shi nërën e familjes që thuni je i shkurt. U shifsha rëp. Ma do shkërdhima. Sa pill mos sa gjelosa jeni më rëvon. Ju shkërdhej, ju pi me shishe kokës, ju shkërdhej nërën e familjes. Pakën që ti, sa unë, jam pak më i shkurt, duket, apo rri veç ashtu ti. Sa unë mund t'jesh? 1.78 do ti. Unë jam 1.78, mund t'jem me 1.78, shta sa thash 1.78, mund t'jem 1.79. A kupton se mund t'jem rrit, nasha të bëj e tek atje në burg. Po atë kanë kap në golem. E mos çaj, ikë se qiva rëp, diti jash, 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 jash. Jash si u qiva mos, si ka mundësi si kap të moderator sot. Jash se qiva mos, ti Xhemal Pizza. Es qif Xhemali familjen, jash. Ma të shkërdhej. Jash të vrava motrën, më të qiva. Dil se qiva rratën. O zemra, po, ha? Mirë je shpirt. Mos e mërzit, ha? Do ta bëj zoti marr. A e pe ku ishte hoteli? Se, e po ma e kërkova, po se di fiks, më duket tani nga deti është. Nga ne nga... Ja, Afra si sa quhet që e- përmend ja, ti Barcelona, ça thua ti? Barceloneta. Barcelona. Afra, afra. Barceloneta. Është ani nga deti, ku janë ato shoko, këto gjonat. Ku janë diskët, kena... I kena edhe diskët afër. E, u këputën mbylli si mi gjytin një lule kësaj, me nivelin 38. A, se qini do të ju, mos ma mashtroni me lule do. He, është për mua jo. Kat. Me qenë e kishit kap me kohë në Angli, jo pasi. I një rrujt lesht. Na bëni kat. Si shef gifit, kjo vetëm... Nuk i shef gifit. Pra, A qa muhet njofin mu për Big Brother? no, brother, thank you, brother. Merci, merci, merci. Merci. Elisa, Lena më ciao. të gjinar, bor. Pra, follow Spiti. Po lena së gjuna, Allah i hap buk me qatë punë, bur, vari kare, mos i për tjetër, po së gjuna. Ok, grazie, fratello. Ciao. Merci beaucoup. Thank you very much. Ciao. Respect, brother. Lena së gjuna. Vabbè. E virgjër jam me tre fëmijë, aha. Aty Lena mba. mërë, po mos na fut shpyrin që na po është kokë familjes sa bur. Lena mërë bisa vajnë bukur, bur, me qatë punë, bur. Lena mërë, po se na kena ka qisë zoti nanës, kena po pikën e hajit. Lena sa dha që kena duhet me për tërs. Lena shokë si na po shqirë me shpërthyë, bur, se dita ditë s'mi shkërthy motrën pjesë. Shqirë ula aty të pi kafe me ta. Qa kopili jashtë më mërë shpjetë. Jo ul, hale ti pjellë motrë, ja se të qiva, ja se të qiva motrën pjellë. Ja është era pësim që jem, er ty, er të ri. Qa jem është kanë, e ki pa o zemra. Kam foto me ty, Xhemal, unë jam 1.70, ti ishe thot sa unë të dua. Po jo 1.70, o pjedhra, për jam 1.78. Janë 8 cm ma shumë, o të qifsha mu, me që pas ke qenë me mu. E shkërdhefsha mu, pa në marrë se vishti taka, ju një rëpshima. Me shkë pjellë motra. U shkërdhefsha nderin e familjes, pjellë motra. A thot, do e mjull, thot? Do e mjull, thot? Fiksa, fiks. Da, mi u thot më. Mi u të vdekt familja me kancer. Pije dhe më edhe një herë pije. Ma të shkardhimat e vegjël. Bani mu një 60, një 50, më shiva rëp. Keni hangër karën, keni hangër. A dhe me qeni shkurt, ta ka bo zotë, s'ke që me bo. Je gjugj, je gjugj. Ta bo zotë i rest. Sa ka rëp shimi, të që ke? Ja, po njëshet sa që atë, ha? A, shkon një ca. Ha, mo shpirti.